lakme tjetër. Tash e japëm dorën dy herë. Duhet në tek më konë qërë një, se harova si edhe në sport. U mytë të postore, edhe sport dhe tash asit. Qa kemi në profil? Se qilë që të rëmëllat shumë bu. Tua, kalauz. Po kemi në historie për Patris Berishën, është timpanisti i vetëm i filharmonistë Kosovës, po ashtu është edhe ushtar i forcave sigurisë Kosovës, ku bëm pjesë në gardën, në më thoni përket pjesës muzikore të gardës, ku pre delegacione që vinë në shtetin tonë për të vizitu, po ashtu është edhe një sportist shumë i mirë edhe i daluar, ku që 6 muaj ka perfekcionu trupin e vetë, edhe ushtëran jo me tega, jo me në më thonë si gjithë tjerë fitness, mirë po ushtranë me disa metodat të ti, që i ka mësuar edhe që po jam sën treneri i ti personalit që ka orën nga Londra, kështu që mu me pohëllë në storje qysh është një ditë për një ushtarë edhe një timpanist në vendit. E ta shuajmë, bro. I veçant në atë që bënë. Punët që a i bënë janë të shumë të atë të ndryshme. Përkushtimi dhe serioziteti janë arma më e fort në karakterin e ti. Unë jam Patris Berisha, pjestari Orkestrës Frimore të Forcave Sigurisë Kosovës. Patrisi që dy vite është pjestari Forcës dhe Sigurisë Kosovës, a i së bashku me gardën presin shumë delegacionit që vizitojnë vendin tonë. Në Orkestrën Frimore të Forcave Sigurisë Kosovës jam antar që dy vite. Për momentin jemi rezerva aktive dhe shpesojmë që për janarit do kemi në regullat tjera ligje të reja, ati jemi të regullat aty. Për ndryshe shërbejnë në Forcat Sigurisë Kosovës si muzicient, jemi në bendin ushtarak që zyrtarisht tiret orkestra frimore e FSK-s, dhe në bojmë pritjet e ndryshmet ministrave, presidentave, në përtoge ceremoniale, koncertë ndryshme, bojmë marshime ndryshme për pavarësi, edhe është një privilegjë madhë. Ti është pjestar i Forca Sigurisë Kosovës dhe me shërbi poplin. Agjenta e ti ditore është shumë ngjeshur. Nga kazerma ushtarake, a i vazhdon drejt vendit ku ndihet më së miri. I gjithë kjo përkushtim për muzikën nuk është i rastishëm, e gjithë familja merret me këtë artë. Që profesionin më kry, këm studiu 4 vjetë në Shkup, në Maqedoni, se fërës ka pas drejtim, ta shu hapë drejtimi, është e profesoresha Shkupet. Përndryshe përkusionin në gjithë instrumentet me të goditur, po timpanet një ndër më të shtira ndoshta dhe më të rëndësishmet në orkestrë simfonike, si që jemi na për momentin të. Prej mujit majt vitit 2008, kom fillu si praktikant normal me marë pjesë kështu me për koncerte ndryshme të harmonisë, ndërsa 2009 në shtator vishë kom fillu me rogi, regullt me hi, dhe prej atër jam antari regullt i harmonisë Kosovës, si timpanist, apo përkusionist, se kry dhe pun tjera, kur s'ka për shemë në vepra për timpane, ju i dhe instrumente tjera. Për shembol nëse njësën prej shkopive, këto e material hërgjus, cilat edhe i pagujon e disa nëse dune ekstra diska me zxedhë, për ndryshe institucioni i bjen, gjitha instrumentet i bjen institucioni, edhe jënë shumë shtrajta. Për shembol loj i këtë në timpaneve si që në këto, nështë të bojnë dikun 12.000 euro, po të ashtë që vinë donacion për Japonis, falimderi për Japoneze, kanë me kushtu dirin 30.000 euro një set i timpane. Du më thonë janë, qdo shumë e rëndësishëm edhe shumë shtrajtë. Si timpanisti vetëm, është mjaft i rëndësishëm për filharmoninë e Kosovës. Patris është një instrumentist shumë i nevojshëm për filharmoninë e Kosovës, para se gjitha që është i pari timpanist edhe perkusionist një orkestrën tonë. Shkollimi i ti ka qenë në Shkupë, dhe këtu, dhe ka rritë vërtet me një kohë shumë të shpejt të kyqet në radhët e Orkestrës Simfonike të Filharmonisë Kosovës. Nuk do të mund të ishte një ushtar i mirë dhe timpanist i suksesshëm, po të mos ketë respekt për trupin e tij. Poshimet me kohë, ushqimi rregullt e bëjnë Patrisin të ketë në formë trupin gjithmonë.
Ai që 6 muaj ka angazhuar një trajner personal për ushtrimet e fitnessit. Përveç punës primare dhe që kam pasion dhe profesion muzikën, që jem rritë e jem linë në muzikë, si hobi ose pasion dytë e kam edhe fitnessin, sportet përgjithsi, po fitnessin më shumë se arsyja pse, që kjo fitness më bën mu me pas shumë motiv edhe më sepritu më që unë më nxes 6, 7, 5, sa me rëndësin sa më që më bo gati, me hangë një mëngjes shumë qëndetëshëm, me shku në punë, prej filharmonisë këtë i kryu provat, me zje pres momentin, mu taku me trenerin. Treneri që ka ardhur tani e pak kohë nga Londra është i kënaqur me arritjet për këta pak muaj me klientin e ti. Patrisi është një shembull i vërtet, një djali i ri që duhet me inspiru krejt qytetin me ndoj, po ashtu edhe shtetin, kemi fillu bashkë me ushtru që nga janari. Dhe me të vërtet është një djali luftarak, ambicioz, i determinum për me arrit qëllime të shëndetit që na e nevojitet në ditët e sodit. Një shembull si ky duhet të ndjekur nga të gjithë. Majo. E pam këtu Patris Berishën, që ishte timpanist, domthoni i FSK-s, edhe në Filharmonisë Kosovës, edhe po merr shumë me fitness. Po me fitness edhe për krahas krejt kësaj ka disa nxënësa të cilët i mësojnë në profesionin e tij primar, domethënë në timpana, domethënë gjenerata të reja të cilat do të bëhen timpanista të Filharmonisë së Kosovës. Okej. Mirë, faleminderit shumë Fatos, e tash është koha për një kallaplak të përditshme tona.